Por më shumë informacione do të lidhemi tani me gazetarin ton Merin Maçi. Merin, përshëndetje. Kush janë personat ndaj të cilëve janë lëshuar urdhër arresti? Nëntë urdhër arreste janë lëshuar nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar pas hetimit të disa mujor nga prokuroria e posaçme. Bien sy që mes emrave është sërish të emri i ish ministrit të mjedisit zoti Lefter Koka, i cili është arrestuar në dhjetor të vitit 2021, ndërkohë që gjithashtu është kërkuar arresti i Florian Munçaj, i cili është dhe administratori i kompanisë Alpetron, ndërsa në njoftimin e SPAK thuhet se kanë nisur dhe procedurat për kërkesën e heqjes së mandatit të deputetit të Partisë Socialiste zotit Alqi Blako, i cili gjithashtu nga hetimet ka rezultuar si i përfshirë. Ndërkohë që emrat të tjerë të cilët është kërkuar masa e sigurisë arrest me burg janë Pëllumb Abeshi, ish antar i komisionit për dhënien e inceneratorit, Azem Shatëri, drejtor i ndërmarrjes së shërbimeve publike në Fier, Erion Murataj, Klodian Zoto dhe Arence Myrtezani, ndërkohë që dy personat të tjerë të cilët gjithashtu janë të implikuar si pas prokurorisë posaçme në këtë hetim janë Sabina Cenameri, të cilët akuzohen për shpërdorim detyre, si dhe Etleva Kondi, për cilën gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka lëshuar masën e sigurisë arrest në shtëpi. Duhet thënë se nga 9 urdhër arrestet e lëshuara, vetëm 5 prej tyre janë ekzekutuar dhe konkretisht të zotit Lefter Koka i është komunikuar masa e sigurisë në qelin, ku ai pëvuan akuzën e parë atë për cilën është arrestuar edhe në dhjetor dhe ku shpallën në kërkim 2 biznesmenët Stela Gugadha dhe Klodian Zotën, ndërkohë që është ekzekutuar dhe urdhër arresti për Pëllumb Abeshin, Azem Shatërin, Florian Munçajn, Sabina Cenamerin, ndërkohë që për 2 personat të tjerë me Silve Alqi Blako pritet aprovim i kuvendit, ndërkohë që një person tjetër gjithashtu për cilën është caktuar masa e sigurisë arrest me burg ende nuk është konkretizuar në kapjen e tij. Duhet thënë Esmeralda se në komunikimin e saj zyrtar po kisha një pyetje për çfarë akuzohet konkretisht zoti Blako? Po. Të 9 personat për cilët është lëshuar urdhër arresti nga ana e gjykatës së posaçme akuzohen për veprat penale shpërdorimi detyrës, korrupsion aktiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose i të zgjedhurve vendor, korrupsion pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose i të zgjedhurve vendor, pastrimi produkteve të veprës penale dhe të gjitha këto akuza janë të kryera në bashkëpunim. Në fakt zoti Blako ashtu si zoti Koka mund të kenë qenë nëse mund t'i quajmë personat e parë cilët kanë nisur këtë veprimtari, pra atë me cilën është hapur edhe hetimi i prokurorisë posaçme që nis që nga momenti i kthimit dhe shpronësimit të pronës ku do të ndërtohej inceneratori i Elbasanit dhe në njoftimin e bërë publik nga SPAK renditen të gjitha hapat apo faktet të cilat i rëndojnë me përgjegjësi pikërisht personat e arrestuar. Duhet të thënë se në arsyetimin e dhënë nga SPAK thuhet se nga hetimi ka rezultuar se në momentin që është kryer shpronësimi i tokës truat sipërfaqe të cilës i kalon 111.000 metër katror janë vënë re palishmëri të cilat janë kryer nga ish ministri i mjedisit të zoti Lefter Koka si dhe sekretari në atë kohë i kësaj ministrie zoti Alqi Blako në bashkëpunim me një tjetër funksionar të lartë si ka qenë edhe zoti Abeshi për cilin është lëshuar urdhër arresti. Nga kthimi i pronës dhe përgatitja e të gjithë dokumentacionit duke e klasifikuar atë truall si pronë atë sipërfaqe si pronë truall, në fakt ka konkluduar se ajo pronë ka qenë tokë arë dhe nga hetimet të SPAK ka konkluduar se është bërë përmes dokumentacioneve të falsifikuara që këta tre zyrtar kanë përpiluar me Silve dhe ishëm
ministri i mjedisit të zoti Lefter Koka dhe nga ku është konkluduar dhe ka rezultuar si i është krijuar shtetit një dëm prej 16 milion lekësh. Ndërkohë, para këto të cilat sipas hetimit kanë rezultuar se janë përfituar nga zoti Lefter Koka. Ndërkohë që zoti Blako ka luajtur rol edhe në favorizimin e kompanisë me një prej ortakve zotin Klodian Zoto dhe zoti Blako duke qenë se ka ushtruar dhe favorizim të kësaj kompanie të paktën sipas prokurisë së posaçme dyshohet të ketë përfituar mbi 14 milion lekë. Krahas arrestimit, por edhe hetimit të zjeruar që është kryer, SPAK ka nxjerr urdhër edhe për sekuestrimin e pronave në zotërim të këtyre personave për cilën është lëshuar urdhër arresti, ku vetëm në qytetin e Elbasanit, por dhe më gjerë ka disa pasuritë sekuestruara, vlera e të cilve arrin mbi 2 milion euro. Edhe një pyetje të fundit merrin prap për zotin Koka, përveç akuza e më pashme për incineratorin e Elbasanit, tashmë ka edhe një akuzë tjetër për incineratorin e Fierit, që lidhet me incineratorin e Fierit. Po, pas akuzës për veprimtari të jashtëligjshme dhe shpërdorim të detyrës për cilën akuzohet në dhjetor të 2021, zoti Koka, ditën e sotme, ju është komunikuar edhe masa arrestit për një tjetër hetim që po zhvillohet nga prokuroria posaçme sa i takon incineratorit të Fierit. Duhet parë dhe do të jetë në minuta në vijim për të mësuar nëse përse nuk është realizuar edhe arrestimi i personave të tjerë për cilët është lëshuar urdhër arresti, ndërkohë që mbetet për t'u parë nëse do të ketë persona të tjerë apo zyrtarë të cilët do t'u lëshohet një urdhër arresti, pasi zoti Blako, por edhe zyrtarë të tjerë të cilët janë përfolur si të përfshirë në këtë aferë korruptive, deri diku ka patur zëra se në një moment apo në një tjetër nga prokuroria posaçme do të kishte një kërkesë për arrestimin e tyre.